Sot Agim Kajmaku vazhdon të shpërblehet nga Edi Rama. Konkretisht, AME 2020 SHPK në pronësi të Kajmakut ka përfituar dy tendera, një nga OSHE-SHA me objekt mirëmbajtja e ambienteve të brëndshme dhe tarracës për OSHE Grup SHA e për drejtorinë rajonale Tiranë, ose SHSHA me vlerë 61.136 euro, sigurisht oferta më e lartë, dhe një tender tjetër nga Bashkia Fier me objekt blerje lule dekorative me vlerë 16.279 euro. Edhe ky tender sërish me ofertën më të lartë. Ky pra është Edi Rama i vërtet. Ai i cili para kamerave qan për taksat e qytetarëve e që pas kamerave i përdor ato për të shpërblyer personat me të cilët kreu në bashkëpunim masakrën zgjedhore të 25 prillit.